Edhepse Komisioni Parlamentar për mbikëqyrje të punës së Agjencisë për Siguri Kombëtare është caktuar për të mërkurën, drejtori i agjencisë Viktor Dimovski do të jetë i pranishëm të premten për shkak se gjendet për vizitë zyrtare në Bruksel, ka deklaruar kryetari i Komisionit Parlamentar Lupqo Prendjov. Sipas tij, seanca është e hapur për publikun, por nëse Dimovski kërkon që për shkak të besueshmërisë së materialeve, seanca mund të jetë e tipit të mbyllur. Kryetari Komisionit Parlamentar për mbikëqyrje të punës e Agjencisë për Siguri Kombëtare Lupqo Prendjov kishte thirrur për nesër seancën me të vetmën pikë të rendit të ditës, rolin e ASK-s gjatë dhënjes së mendimit pozitiv që Oleksandr Onishchenko të pajiset me shtetësi të RMV-s. Agjencia për Siguri Kombëtare është njëri nga institucionet që kanë dhënë mendim pozitiv për t'i dhënë pasaportë të Maqedonisë së Veriut politikanit Ukrainas Onishchenko, i cili nga janari viti 2021 gjendet në listën e personave të sankcionuar nga SBA për shkak të implikimit në rrjetin rus për ndikime ndaj zgjedhjeve presidenciale amerikane. Krahas Agjencisë për Siguri Kombëtare, mendim pozitiv kanë dhënë edhe Komiteti Olimpik Maqedonas dhe Agjencia për Rini dhe Sport.